Gjithmonë mirë se erdhët tek videoja dhe mirë se erdhët përsëri, shqipe, mirë se erdhët. Tash sa kërcejna me pjesën e katërt. Se shpejt do të vinë shumë video dhe shortsa shumë të mira. Veç nuk e di, jënë kam hekën subat. Se shpejt basha Zotin, këmi ju live, veç që doja kanë e mandrejt. Për me mujt me i, s'po maj pasha Zotin, veç që është një pianisti që veç atë ka kun finalja, po zip se sina ma herët. Ta është. Ani, në këgja shumë, shumë pak të na, dy vetë të na. Oh, unë e di shumë i fortin, pasha Zotin. Si jeni. E kalu me edin e jo. Oh, fluturej topi. Pasha lojnë. Mish pak. Vetë shita mëra. No. Upa, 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 në se vajiri. Së më këtë me kësu shqipi të mjetë, se kështë e prik. Si të se me të kaltë, kështë që që kështë e prik pa jiri për pak. Po e të të një përshëton, kur përshëton, opa. Shut një i fshima. O fshis. Ai gore vesh e fshim të mija, se. Oh no. Ua, se më më. E se më bërë shumë rava dhe këtë shajtë, me thonë, të shpëshjetë. Më topi pasha lojnë. No. Oj. Njeri. A din mëre, pa, o. O. Hajde se në përshki Neymar, oj Neymar! Si normal realit aty, oj Neymar, oj fshim. Shqipe! 1-0. 2-0. Oh, dur pri veti. Dy veta e met, ha ha. Oh. Dy veta po na mujnë. Ha. Këtë e pasha lojnë këtë gëll vetit. Okej. Gëll veç pasha alloj, qëre e bardhë që është këtë që ka zani bardhë. Shqipet e mija. Lojtari i bardhë e jap për Polanda. I lojtarët Polandës. Ka vetë ka jap. Që s'po me bebesu qysh. Ndërsa kisha lujt veç sot s'është sot ku me bo hap me njëherë. Amo, që është me njëherë pa bëj veç. Shet që atë, se është edhe pak tani nëse se në video me njëherë ku më shti qëto. Edhe ku me bo lojën Stumble Guys. Se ju e doni shumë. Ju e doni se ju e doni tepër. Po shumë ma mirë. Oh. Gol. 4-0, oh my God. Shqipet e mia. Bëjnë gati. 5-0. Shqipet e mia 5-0. Që di që është kam bllokohet. Mos e jap, mos e le, mos e le. Për herë të fundit. Fitënëm. Si më, kush më si më mërë? Që kë? A i sigur si më, kush si më, ote, që këtë të ja? Okej. Ha? Finale o kom për Zotin. Po të në qa shka ndodhë? Po dalë edhe po i pashallojnë shqipet e mija, nuk e di çka po ndodh, që është normal, nuk është kur kryet finalja në ti qatë shtetet, jo është që është aty. Okej, shqipet e mija, loja e dytë po them, që ta kështë po mami po them me lojna, sa lojnat. Tash të s'kena punë me Roblox, loja e dytë thirrët Stumble Guys. Loja e tretë është dy lojna për lojna sot. Ja. Edhe videoja në tjetër kena me bu komplet Stumble Guys. Kej videoja është me Stumble Guys. Shqipet e mija, Stumble Guys është, shmirë thonë tash të tash të jo, komplet update e kanë ardhë, që në fillim, kur u konë në Stumble Guys, i vogël në kuna u konë Stumble Guys, u konë shumë pak lojna ka pas, karaktera ma dëpta, ka pas legjendar edhe special, edhe speciala kam pas tepër pak, ka pas legjendara pak, e këtu tjera ka plotën e kam pinguinin. Ose diçka, po i me fansa. Ish pak. Kodi është ish pak, ta ka të ish pak, kodi një, ish pak. Ish pak. Kodin ish pak. Ose diçka. Po bëj shqipet e mija një lojën e parë. Me kështu, normal. Normal po bëj edhe po këshyrin shqipet e mija se çfarë po ju duket juve edhe këshyrëm. Që se doni me vazhdu, unë shkruni komente. Që se doni like ose ma mirë, komente mos shkruni. Une si të bëhem 5 like, që se bëhem 5 like vazhdoj, që se s'bëhem 5 like se vazhdoj disa të bëhem. Dhe shqipet e mija 5000. Jo 5. I got it. 5 like. Se një fillim 5 like. Dhe 100 mili, 100, hajde 100 milion. Shqipet e mija, pa. Se më dha që fort, veç ju mësu dhe i dikën. Unë, mos dhe, mos u mënë në me shty tashti se mos e bëne asë në të këshi qa unë bëjshë të jo nervoz. Jo 2000-ës, jeni kun. Në 2005 në 21-ën, që jeni që se jeni kun, një fonca. Njerëz. Që se unë keni shty, jo. Ruje që kanë ju gjithë. Fitova. Loja e parë është shumë easy. Shqipet e mija. Hopën! 16 veta, se 16 plus 16 bojnë 32. 32 minus 16 del 16 njerëz. 16 njerëz kanë hu, 16 njerëz kanë fitu. 16 njerëz që të janë të fitu, këto 16 njerëz kanë rënë poshtë se kanë hup. Loja e dytë më thonë të ka shumë më të që këtë. E para loj gotën të këtë është kjo, e dyta e treta. Një këtë Po më zbër, haj. Okej. No. Opa, shqipet e mija. Qa që vejtë bënë na? A më shpejt e kisha fitu. Jori me jo të qashke, me vë këtë bandama. O, hajdot. Okej. Tash të përfund, po e bëjë në një lojë për të fundit. E, Kam me bu. O, shqipet e mija. Për fund, për fund. Robloxin. Roblox, e këtu në Roblox, shqipet e mija. Dillër shqip, shqipet e mija, keni harru. Që kjo është? Për shqipet. Qëra shqipet e mija na ka marrë mau e zia cila pjesa. Loja 3 që që të ka që kjo që 10 minuta do im 15 po kucaj. Shqipet e mia, dhe me thonë, oh my God. Shqipet që asë kështë të ndihen e me bo këto shpinë shumë shpejt. Shqipet e mia mi ka që dikush. Kum punu tepër, kum punu. S'kene me pësë farkir kum fitu. I kum fitu, shqipet e mia. Me të fillojmë qëto, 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 qëto dhe qëto. Dhe për fund qëto. Por me nëndu videon e fundit, Kur e patëm bu, u kun me qitë kjerë. Ai goce, me qitë kjerë një. U kun akaunti, shqipet e mia, tjetër. Ta është i akaunti tjetër, dhe me thonë, që po shihet. Edhe. Oh my God, po i god të shqipet e mia. Ktheju, ktheju, ktheju. My God, shqipet e mia, jam shumë i fort tash më. Se nuk më fort këgja. Tash të ikë, sot shqipet e mia. Ah, shqipet e mia, qa ke që kja? Loja tjetër është mi provuna, shqipet e mia, lojnat. Bo kjo me qëto, loja tjetër është të vesa e këmë di, e këmë lujt. Jo, del mo. Loja tjetër është me makina, apet, përsëri. Që loja por cila ke bre? Loja por zotin cila ke? Ama futbol, po loja e parë ke me futbol, loja e dytë me. E qka ke loja e dytë? Nësë të më guys, loja e tretë me qatë dërëshqe, loja e katërt. E kam Suprën, a qa s'ke s'di. Ti shumë aq e di bire qarë më të më thonë kjo. Vetëm më në. Stifërt me punu. O, vote. Vote kush se den është një. Shme thonë të si lloj që të që të të shamu e porositi ku ki qef ku ki qef ti aty ta qatë se që është ke por s'di s'me me hek. Babi jam se ka fort marak shpejtësin, po unë e kam tepër marak shpejtësin. Edhe është shumë e keqe shpejtësia në fakt. Po që thoj kisha bërë, qa kisha bu. Se këtë kës keq kjo. Bëj gati. Apet isha nisë me një. Që se një tërkësh. I trokë një ide. Anina. Qëra i parking. God. Shqipet shqipet e mia, shumë e fortë ka luja. Që është? Kështu që shqipet e mia mira pafshin, ju rujt zote. E, së shpejti do të vinë video tjetra edhe shumë video tjera. Bye.